De bine. Am aici. Am de mama. Po kjo më burr, na morën gjithë majonezën e supermarketit. Jo, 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 jo. Futi Anja. Majonezën u gjen. Oh. Duhet dorë shkëmbë, duhet pa kaza, duhet pa shpërca, sundoj kamë të shpërca. Duhet dorë shkëmbë, duhet pa kaza, duhet pa shpërca, sundoj kamë të shpërca. Duhet dorë shkëmbë, duhet pa kaza, duhet pa shpërca, sundoj kamë të shpërca. Duhet dorë shkëmbë, duhet pa kaza, duhet pa shpërca, sundoj kamë të shpërca. Sa tu i pëlqen të tironi, punësh në përkase. Bona si ti, profesor. U lu se sot s'duat bërtas. Mos më detyroni, do me thënë, që të... që t'ju më lojë ispresori, do me thënë. Sot, të dashur fëmi, kam vendosur mos të bërtas. Qa? Që që ju lutem, mos, na qani, trapin. Please, I'm begging you. Down on my knees, I'm begging you. Down. Istregji. Register, ishte mrapshë. Sot të dashur fëmi, si që shihni dhe vetë, do mësojmë në kuadrë të bërjes fëmive gangstera, si presori, gangster. Jo, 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 jo. Më ndërpre prap dhe shef. E shef ti dhe jo tëmë. Tashi, me presori që ju thash mos bërta sot. Si që kam sot, si që kam sot, flak. Do mësojmë se gangsterat marin makina, dhe ju se shpeti do meni makinë sa po të mbush një 15 vjeç, që beni si presori, do mësojmë regullat e qarkullimit rrugor. Pra ndaj kam sjellë ca tabela, nga këto që shihni rëndom rrugve, që të mësoni si gjetet makina ju dhe këta me këtë rast. Atere, si vidim dhe ju testoj qik inteligencën, qëfa shihni të kjo tabela? Mele, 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 mele. Po, bajko. Jo, po jo, bajko. Gjupi. Mele. Po, Julie din të presor. Mirë, qo. Haj. Hec pra. Nuk lejon demokratët. Jo, gabim, ullu se ta spivanofën. Ske pa njerë që tabeli nuk lejon demokratët. Jo pra, është parkim vetën për socialistë. Në rrdo, mund të parkoj vetë socialistë dhe LSI-istë. Kotë të shimë. Marë një shënim. Po pas që shënjën rrugë është parkim vetëm për socialistë dhe LSI-inë. E një të gjumë, o së gjumë, o së shënjë të gjumë. Që të si? Po pam të tabelë në rrugë. Mële, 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 mële. Kryqi kush, presor? Ullu, mos t'a fy në ofën, presor. Ullu, ullu, ullu. Bajko, bajko! Mu, shof mirë nga lërgë, po... Mirë, ullu, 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 rej Charles, ullu, rej Charles, ullu. Ti, qashkë? Këtu afer ka një spital? Pse morë, vla, si kam... Ora, a jeni t'verber? A se dini që shkjo? Flamuri anglez morë, burë, se n'a fut veremin! A jeni terezi flamuri anglez morë? Po shko në Angli, pra se flamuri, të regon dhe 200 metra magas këtesh në Angli. Pe zoti mod! Rëshin mërë! Të beleja që... Kalim dhe të bela tjetër. Imbaj të shënim do? Bele, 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 bele! Urdhëro, dheta. Fol. Ishte kotë profesor se se di. Mirë, ku shka në një ide për të? Ha, ha! Nuk lejohet gjuhëtja e shpendve. Nuk asin lidhje, mos mësit. Tjetër, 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 se s'du të bërtas. Me le? Ha, Gjupi. Skifteri po të bërë makinën pisë. Jo! Close enough, but no. Jo, jo, qëtë si dhe them vece. Mirë, urdhëro, ha. Kështë të vazhdojsh në arqosh mësimi, ko? Atere, për të gjithë ju se dini, kjo është tabela më ere, mos parko
makinën se ta vjedhin laçianët. Si qikoni, një laçian, te makina juaj, laçianët pra skifterat, i mbajtë të shënim, po pa që mos parkoni aty se shkoni gjeni vetëm marshin. Tashi, kush në thot në një dash nga ju, qështë kjo tabel, po e pat rrugës? Me leje. Urdhro. Këtu afër nga komisologjikas... Gabim që pat të dëgjuar, që sa se këtu afër. Urdhro. Ti qikon mi nga lartë, që ta thuje në ofën. Ta jo tabela atje, profesor? Ullu, si kisa babababa. Urdhro, hori. I liqeni mjelmave? Jo, deda. Nuk bëhet dot vesh truci me bëth pule. Mba një shënin me mos arroni. Këto janë tabelat e reja të personalizuar. Kjo po patë tabelën, do me thënë, parkim vetëm për Erik Loshin. Kalem dhe tabela tjetër me fundit. Profesor! Profesor! Ti, Andrea! Rrug me një korsi, profesor. Debil. Profesor? Kjo, po të ishte kjo rrug me një korsi, do ishte barzdeshve, do mësër kur mama dhe të që shuar vetëm me një mashkull njetë nësaj gjithë sështë e vërtet. Ka shuar patën me dy. Deda? Do më thënë që nuk ka 2, 3, 4 numër të kjo. Jo, Gjupi? Ti e një shpresor. Jo! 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 Po pata be me numër 1, është djaftas mas 200 metrash, është shpia e njëshit, shpia e data demit. Direkt djaftas. Po pa. Ambient i rëshkishëm për morra. Jo, deda, jo shpiri për thujë, mund të qëndron dhe ajo, po pop e këtë rrugës është parkim vetëm për të ftuarit këtë opinioni. Në regull, sepse si është harta e bledit. Ha? Qa është jo? Ha, cu cupi? Emisioni turit! Po jo me cubi, po pëthemi, kur u bët turi, sa fe vziu me pasta bel të vedhe në shumë qafur port. Po pe këtë do me thënë që i afer debit mund peshkosh ka okta pov, kaq. Po kaq të ashtë i mje, kejt të ashtë i... Qfar shikoni të kjo tabel? Oh, zari numër një. Po, shiko, po t'alle vetë asë gjithë shku e do. Të gjinjeva. Qfa shikon? Ti qfa shikon? Identifikohet klasa në profesorin më të mirë në botë. Qfa shikon? Qfa shikon? Po, se ke ishtë tabelën? Jo. Qfa shikon? Vajtë e transpandashe, qfa shikon? Fushën e barë. Jo, gabim. Fushën e barë shikon, po ti qfa shikon? Jo, nuk shikon. Qo me qo, qfa shikon, qo? Qa shikon? Fushë e bardh, fushë e bardh, profesor! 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 Po tjetër, tjetër! Po fushë... Po fushë, profesor! Po për kështë shikon një të pikën e zezë! Po tjerë tjetër thamë në shpikën e zezë të pishë të fushë e bardh! Loni, loni, 15 bëk! Dhe gjë, do ngeni në klasë, ta dini. Kallu të da bela tjetër! Profesor! Jo, profesor, po bëja! Profesor, këtu afër ka një dyqan të Victoria's Secret. Jo, gabim, dhe mos e thuj më këtë live se e hëngre me këtë soratit. Tjetër, kush e thuj? Profesor, sa mje shife nga lartë i të bitë? Ma mi shohë këto klasës? Jo. Shiko, qa t'i thush t'ashi? Jo. E ke parasu i shdo ndodhi t'ashi me këtë gjithë. Bravo, bajko, e gjete! Këshu duhet a keni mamanë dhe gjithë si klasë që të meni në i djeqë. Bravo! Ta kojmi njësër! Miru paci, mnane mirë! Duhet do rizme më, duhet pa këzara, duhet pa shpipë satan, së në i kalit të shpipë. Duhet do rizme më, duhet pa këzara.